Po kur thonë ta shkrijmë SPAK-un në 12 maj, keni dëgjuar? Po kur flasin për Amerikën edhe për presidentin amerikan, sikur e kanë një komshi që hyjnë e dalin për salcë kosi, e keni dëgjuar? Edhe për të krijuar idenë që vërtet hyjnë e dalin për salcë kosi në Shpinë e Bardhë, sa në kënetë, sa në Shpinë e Bardhë, sa në Shpinë e Bardhë, sa në kënetë, kanë paguar me të gjithë puplat e kokës edhe të trupit bufit edhe një këshilltar që e quajnë dhe magjistari, magjistari dhe përpiqen t'i trullosin këtë munden. Erdhi sherifi, erdhi Latifi, erdhi sherifi, erdhi Latifi. Bufi e di, këtë ju siguroj unë që e di më mirë se unë. Më mirë se unë, më mirë se ju, më mirë se të gjithë, që vetëm një magji mund ta shpëtojë nga disfata. Dhe disfatën në 11 maj do e ketë më të madhen që nga 97-a.